E dini se? Ekziston një gjarper në botë trupi I të cilit rritet 0.5 cm në sekondë. Çdo 200 sekonda rritet deri në 1 meter. Por nëse goja e ti prek ndonjë pjesë të trupit të ti, ai vdes. Ky është gjarpri I vetëm në botë që vdes vetëm duke e prekur me goje trupin e ti. Ky gjarper gjendet në telefonin Nokia. Faleminderit që e dëgjuat me kaq kujdes.